shërben si zyre e veçantë për Kosovën, por selia saj është në rashk të Serbisë. Këtu për dy dekada u lëshuan targat për automjetet e qytetarëve sërb të veriu të Kosovës. Të vënjë të mërkurën vizitoj këtë zyre në rashk të Serbisë, ndërsa puna në të po vazhdon të si zakonisht, ani pse pala sërbe u pajtua në Bruxelles të mos lëshon të më targa për sërbet e Kosovës, por pavarësisht se shteti sërb nuk po e respekton këtë marveshje, në Kosovë nuk pati as edhe një reagim të vetëm nga kreret e shtetit. Të vënje ka kërkuar një qëndrim nga qeveria Kosovës, por të njëti të ente nuk kanë qenë të gatshëm për prononcim. Kjo heshtje nga institucionet e Kosovës po konsiderohet si e pakuptimt nga njohësit e çështjeve politike. Një qasje alarmante, kuptime sot se si s'po reagojnë, kur edhe ju e promovuat, e treguat informatën në mënyrë shumë të qartë dhe të sakt, dhe mos reagimi që visë Kosovës le shumë për të dëshiruar, është edhe i pa kuptim, se si gjitha e zhurë më bo për ato targa dhe në fund po poshtire se kurse s'po ndodha asgjë. Arifi thot se qeveria duhet ta publikoj marrëveshjen e arritur në Bruxelles. Mos të ketur nga marveshja, ta publikoj ashtu se si është shkruar, apo si janë dakorduar, qëfar dhe forme, dhe dyta duhet të bëjt të shpresion jashtëzakonisht të madh të BE-ja, sepse problemi është e Bashkimi Evropian, që po lejon prap një marveshje që është shkruar që nuk po zbatohet. Në lidhje me mos respektimin e marveshjes nga ana e shtetit sërb, televizioni ka dërguar pytje edhe në zyren e Bashkimit Evropian, por as këta nuk kanë këthyër për gjigje.